Në lajme ndër të tjera do të ndiqni jugu i vendit është zgjuar nga lëkundje të forta tërmeti 4.3 ball i shkallës riter, fatmirësisht nuk raportohen dëme. Drejtoria e hetimit tatimor ka zbrydhur terren me qëllim shmangjen e formalitetit. Një dhjetor i njihet ndryshe dhe si dita botërore kundër i vajtësit në Shqipëri, sëmundja më tepër merret nëpërmjet gjakut. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Dhjetor. Ju përshëndes nderuar teleshikues televizionin Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Jugu i vendit është zgjuar nga lëkundjet e forta tërmeti 4.3 ball i shkallës riter, fatmirësisht nuk raportohen dëme. Zonat e Pelenës kanë një historik të frikshëm nga tërmetet. Një tjetër tërmet ka lëkundur Shqipërinë në orët e para të ditës së sotme. Lëkundjet janë regjistruar në orën 05:54 minuta, 13 km në verilindjet të Pelenës. Tërmeti ka qenë me magnitud 4.3 ball, ndërsa nuk raportohen për të lënduar dhe dëme materiale. Lëkundjet kanë shkaktuar panik dhe frikë te qytetarët. Në muajt e fundit në Shqipëri janë regjistruar shumë lëkundje nga Tirana, Durrësi, Mati, Vlora, Shkodra, Elbasan, disa zona të tjera, po fatmirësisht nuk ka pasur dëme në njerëz. Por zonat e Pelenës ka një historik të frikshëm me tërmetet nëse shohim historinë. Në 10 Dhjetor 1865, në zonat e Pelenës u regjistruan tërmet me intensitet 6.4 ball të shkallës riter. Si shkak i tij humbën jetën 27 persona, si dhe pati dëme të kozërueshme materiale në fshatrat Izvor dhe Rabie. Për shkak të lëkundit tektonike u regjistruan çarje toke në gjerësi 10 deri në 15 metër, të cilat shtrieshin në gjatësi prej disa kilometrash. Në 26 nëntor 1920, rrethit e Pelenës u godit nga një tjetër tërmet më të fuqishëm dhe shkratimtar të këtij rajoni. Intensiteti i tij ishte 6.4 ball të shkallës riter, i pasuar me shkatërime të rënda në qytetin e Pelenës dhe fshatrat Bënç, Turan, Salari, Luzat, Dragot, Dhëmlan dhe Kashtisht. Gjatë tërmeti humbën jetën 102 vet dhe u plagosën 102 të tjerë. U shkatëruar rreth 2500 shtëpi duke lënë të pastre 15.000 persona. Pas lëkundjeve të forta të tokës pati rënje shkëmbinjtë dhe çara tokë në segmentin rrugor Sinanaj te Pelen Gjirokastër, si do blokua pjesë e rrugës në vendin e quajtur Ujë Ftohtë të Pelenës. Nga tërmeti prej 6 ballës i rënë rrethin e Firit në 18 mars 1962 goditën edhe rrethit e Pelenës ku pati mjaft ndërtesa dhe objekte të dëmtuara. Më 3 prill 1969, rrethit e Pelenës u godit sërish nga një tërmet me intensitet 5.6 ball i shkallës riter, nga i cili u shkatëruan të rësisht fshatrat Rabie, Izvor dhe Çoril dhe pati shkëputje të dheu dhe masive shkëmbor në Luginë në Luftinjës. Tërmeti më i fortë i regjistruar së fundi në jug të vendit ka qenë ai datës 12 qershor 2006, i cili kishte si epicentër fshatin Luzata, rrethit e Pelenës. Si shkak i lëkundjeve të këtij tërmeti me magnitud 4.6 ball të shkallës riter, u shkatëruan dëmtime material me vlerë 8.4 milion lek, ndërkohë që nuk pati lënduar mes banorëve të zonës. Në listën e objektet dëmtuar përfshin 7 shtëpi banimi të shkatëruar plotësisht me vlerën 3.5 milion lek, 28 banesa dëmtuara let me vlerën 1.9 milion lek, usjellsi fshatit me vlerën 1 milion lek, rriti kanale Vadice me vlerën 1 milion lek. Pjesë e objektet dëmtuar nga lëkundja e tërmetit është dhe godina ku është vendosur shkolla fillore e Luzatit, dëme që nga specialistët është vlerësuar në masën e 1 milion lekëve. Drejtoria e hetimit tatimor ka zbritur në terren me qëllim shmangjen e formalitetit, nga ku mësohet se janë gjobitur 1499 subjekte. Drejtoria e hetimit tatimor bën me dije se po vijnë kontrollet në terren në qendrat e qyteteve kryesore në vend, me qëllim uljen e informalitetit, si dhe rritjen e të ardhurave. Referuar të dhënave të kësaj drejtorie gjatë periudhës 1 nëntor deri në 26 nëntor janë kontrolluar 2928 subjekte, ndërsa janë konstatuar shkelje të legjislacionit tatimor për 1499 prej tyre, me një vlerë shkelje rreth 51.97 milion lek. Sipas këtyre të dhënave, 19 tatim paguesu janë bllokuar ambientet për 30 ditë kalendarike për mos lëshim kuponit tatimor për herë të dytë. Gjithashtu janë bllokuar ambientet e 3 tatim paguesve për shkeljen e mos instalimit të pajisjes fiskale, edhe kjo një shkelje për herë të dytë. 73 tatim pagues janë konstatuar të paregjistruar në organet tatimore, për të cilët është marrë masë e bllokimit deri në momentin e regjistrimit të tyre si subjektit të VSH-s. 508 tatim pagues janë konstatuar me shkelje të mos lëshimit të kuponit tatimor për herë të parë.
69 tatim pagues janë konstatuar se nuk kanë pasur të instaluar pajisjet fiskale dhe 82 të tjerë nuk I mbanin pajisjet fiskale në gjendje pune. 307 tatim pagues janë konstatuar se dispononin mallra pa dokumentacion tatimor. 193 tatim pagues janë penalizuar pas janë konstatuar me punonjës të padeklaruar, nga të cilët 176 subjekte janë të përgjegjësisë tatimore biznesi vogël dhe 17 subjekte janë të përgjegjësisë tatimore biznesi madh. Administrata tatimore ka si qëllim kryesor ndërgjegjësimin dhe edukimin e tatim paguesve për të arritur vetë deklarimet, si dhe përmbushjen me korrektësi të detyrimeve tatimore, njoftojnë tatimet. Një dhjetor I njohur ndryshe dhe si dita botërore kundër I vajtësit në Shqipëri, sëmundja më tepër merret nëpërmjet gjakut. Një dhjetori që prej vitit 1988 njihet në të gjithë botën si dita kundër virusit vdekjeprorës HIV/AIDS. Kjo ditë është përcaktuar si një ditë sensibilizimi dhe një ditë për të përkujtuar gjithë njerëzit që kanë humbur jetën nga kjo sëmundje pashërueshme. Në ditën botërore të HIV/AIDS-it, Organizata e Kombeve të Bashkuara ka bërë apel për 0 infeksione të reja, 0 diskriminim dhe 0 vdekje nga virusi. Në Shqipëri, 2 rastet e para me HIV u zbuluan në vitin 1992 dhe prej atij viti numri ka ardhur gjithmonë në rritje. Megjithëse numri I përgjithshëm nuk përmend ndonjë shifër alarmante, sipas ekspertëve të fushës, realiteti është krejt ndryshe nga shifrat e deklaruara. Numri I personave të infektuar me virusin HIV, që mund të jenë edhe në statin e AIDS-it, mendohet të jetë disa herë më I madh. Ecuria e numrit të personave të diagnostikuar me AIDS në 4 vitet e fundit është gati 50% e rasteve të zbuluara. Edhe pse është punuar shumë për të parandaluar dhe kontrolluar përhapjen e virusit, ende mbetet shumë për të bërë. Problem për vendin tonë mbetet transmetimi përmes gjakut. Pjesa dërmuese e rasteve gjatë këtyre viteve është mosha 25 deri në 45 vjeç, ndërsa 70% janë burra dhe vetëm 30% janë femra. Ka 2 rrugë kryesore të transmetimit të këtij virusi nga një person në tjetër. Njëra nga rrugët është akti seksual ku partneri I infektuar infekton dhe partneren tjetër. Rruga tjetër është e kalimit të virusit nga gjaku në gjak, domethënë kur gjaku I një personi të infektuar depërton në trupin e një personi tjetër. Për këtë arsye, përdoruesit e drogës, të cilët përdorin të njëjtat sheringa të infektuara për të injektuar drogën, janë në rrezik ashtu si dhe njerëzit të cilët bëjnë transfuzion gjaku me pajisje jo të sterilizuara. Gratë që janë të infektuara me këtë virus ja kalojnë atë të fëmijëve të tyre të ardhshëm gjatë barës, në lindje ose nëpërmjet qumshit të gjirit. Kur virusi HIV hyn në trupin e një personi ai cilësohet si HIV pozitiv. Njeriu mund të jetë HIV pozitiv pa e ditur se është I tillë. Shenjat dhe simptomat e mundshme të virusit HIV/AIDS janë rreth 10% humbje në peshë, edhe për më shumë se një muaj, lodhje dhe djersitje natën. Njerëzit mund të jenë të infektuar, domethënë mund të jenë me HIV pozitiv për shumë vjet përpara se tek ata të zhvillohet sëmundja e SIDA-s. Virusi nuk duhet paragjykuar dhe nuk I përket grupeve të caktuara njerëzish. Ai është thjesht një sëmundje që transmetohet si rezultati I sjelljeve që bartin rreziqe. Përqendrojmë këto me në zhvillim të fundit nga rajoni dhe bota. Rreth 8.000 palestines protestuan në disa zona të ndryshme të kufirit të Gazës si vazhdim I protestave të quajtura Marshimi I Rikthimit, e që zhvilluan rregullisht do të premte që prej 30 marsit. Të paktën 28 palestines kanë mbetur të plagosur gjatë përleshjes përgjatë kufirit sipas burimit nga Ministria Palestineze e Shëndetësisë, ndërsa dyshohet për një tjetër të vrarë. Ushtret izraelite thanë në deklaratë se disa palestinez kishin hedhur mjete shpërthyese, granata, goma të djegura dhe gur ndaj ushtarëve të saj në gardhin kufitar, ndonse asnjë izraelit nuk mbeti I plagosur. Ushtria izraelite ka vrarë rreth 200 palestinez që kur filluan protestat kufitare në mars, thonë mjekët e Gazës, ndërsa në krau tjetër vetëm një ushtar izraelit është vrarë nga një snajper palestinez. Kryeministra britanike Theresa May thotë të enden se ai ishte e përqendruar në bindjet e ligjvënësve për të mbështetur marrëveshjen e saj divorcit me BE në një votim në parlament në 11 dhjetor, në vend që të përgatiste një plan B. Me siguroi marrëveshje me dhënësit e Bashkimit Evropian të dielën që është Britania të largohet nga bloku në 29 mars, ende në lidhje të ngushta tregtare, por shanset janë që kryeministra të përballë me refuzim nga parlamenti I saj. Marrëveshja është kritikuar nga euroskeptikët dhe euroflitet mbi Partisë Konservatore të Mejit. Partitë Opozitës dhe Partia e Vogël Irlandeze e Veriut që propozojnë qeverinë e pakicës së Mejit ka thënë se kanë një plan të votojnë kundër saj. Fokusi vetë I qeverisë është se votimi që po zhvillohet në 11 dhjetor. Ne do të shpjegojmë anëtarët e parlamentit sepse besojmë se kjo është një marrëveshje mirë për Mbretërinë e Bashkuar, tha me gazetarën në aeroplan duke shkuar për samitin e G20-s në Argjentinë. I kërkoi çdo anëtar të parlamentit të mendojë për dhënien e votës së Brexit dhe ta bëjë atë në një mënyrë që është në interes kombëtar dhe ta bëjë atë në mënyrë që është në interes të zgjedhësve të tyre, sepse ajo mbron vendet e punës së mjetet e ETS-s, deklaron kryeministja britanike.
Me ka thënë nëse Livens në dhomën e përfaqësues parlamentit hedhin poshtë marrëveshjen, a mund të shohë ekonominë e pesë më të madh në botë duke lënë bllokun pa një marrëveshje ose duke mos e lënë fare. Të mërkurën Banka e Anglisë paralajmëron se Britania rrezikon të vojë goditje dhe më të madh në ekonominë e saj se sa gjatë krizës financiare botërore 10 vite më parë, e nëse LBN në skenarin më të keq pas një marrëveshje Brexit. Presidenti rus Vladimir Putin dhe princi i Kurorës Arabisë Saudite Mohammed bin Salman shkëmbyen një përplasje duar dhe buzëqeshje të shfrenuar të premten, ndërsa ulën përballë njëri tjetrit në një sezon plenar të samitit të G20-s. Sjellja miqësore e Putin dhe princit të Kurorës u dallua ndjeshme atë të liderët të tjerë në samitin e Bonaresi ndaj Mohammed bin Salmanit, padyshim për përfshirjen e tij të mundshme në vrasjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi në konsullatën arabe në Stamboll në 2 tetor. Më parë princi Mohammed u mënjanjua gjatë fotografisë familjarë zyrtare të lidhjet botëror në mbledhjen e premtëve u injoruan në masë të madhe, ai pas më shpejt doli në skenë për shtrënguar duart të përformuar dhe të tjerë. Rusia ka refuzuar të kritikojë Arabinë Saudite ose princin e Kurorës për vrasjen. Putin tha në tetor se ai nuk kishte informacion lidhje me këtë çështje dhe shtoi se Rusia nuk do të shkatronte marrëdhëniese me Arabinë Saudite për këtë shkak. Megjithatë, Moska ka nxitur gjithashtu lidhjet e forta me armikun ranar të Arabisë Saudite, Iranin. Rusia dhe Irani mbështetin princin Bashar al-Assad në luftën civile në Siri, ndërsa Arabia Saudite dhe së bashku me vende perëndimore ka mbështetur disa grupe rebele. Putin dhe princi Mohammed do të mbajnë bisedime dy parçe të shtunës sipas informacionit të dalën rrugë zyrtare nga Kremli ku vëmendja do të jetë dhe mbledhja jashtë me OPEC-ut. Riyadhi ka sugjeruar që OPEC-u dhe Aleanca saj të reduktojnë prodhimin në 1 milion fuqi në ditë nga janari 2019 për të frenuar rënien e çmimit. Rajoni i Andaluzisë në Spanjë fillon një sezon elektoral të ngarkuar që mund të çojë përpara politikën kombëtare me kryeministrin e kundërshtar të tij kryesor për balltese të tjera të paraelektorale. Sukseset e djathtas në Europë janë shumë i paimagjinueshëm në Spanjë, e cila shihet si inkolariuar nga kujtesa e diktaturës së Francisco Franchos, e cila përfundoi vetëm me vdekjen e tij në vitin 1975. Por sondazh parashikojnë se mund të ndryshojë me votën së dielës në rajon jugor, zonë më populluar të Spanjës dhe një bastion i maj për dekada të tëra. Partia ekstrem të djathtë Vox mund të fitojë deri në 5 vende në legjislaturën anale, sipas sondazhit nga gazeta El País, edhe pse ka gjithashtu një shans të mos fitojë asnjë. Spanja në një nga më pak shumë vende europiane pa ligjvënësës së djathtas është duke u ngritur, tha Pablo Simeon, profesor i shkenca politike në Universitetin Carlos III të Madridit. Kjo mund të jetë implikime të mëdha në sistem politik në diskutim politik këtu, tha ai, duke treguar për gjuhën e vështirë të emigracionit të udhëheqësit të ri të Partisë Popullore Konservatore Pablo Casado. Andaluzia, e cila ka një shkallë më të lartë papunësisë në Europë, është pika hyrëse për mirë afrikanë që kanë arritur në Spanjë nga deti në numër të madh pas trafiku në rrugë të tjera kryesore të mesdhët për në Itali është frenuar. Mungesa e shumicës dhe pasiguria në lidhje me formimin e koalicionit parashikon rezultatet e ngjashme të pritshme në zgjedhjet komunale, rajonet dhe të BE-s në vitin 2019 dhe zgjedhjet e përgjithshme duhet të mbahen në vitin e ardhshëm. Zgjedhja e Andaluzisë do të jenë prova e parë elektorale për kryeministin socialist Pedro Sánchez, i cili erdhi në pushtet pas zgjedhjeve në qershor, pasi parlamenti rrezoi konservatorët për një skandal korrupsioni. Duke në pas zhvillime nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. 44.1% të ardhuar në familjet shqiptare shkon për ushqime, jemi të parë në Europë për konsum buke. Shqiptarët paguajnë vetëm për ushqime rreth 44.1% të totalit të shpenzimeve. Pesha që shqiptarët shpenzojnë për ushqime është thuajse sa gjysma e totalit të shpenzimeve, apo rreth 4 herë më shumë se mesatari i Bashkimit Evropian. Sipas të dhënave të Eurostat, pesha që zën shpenzimet për ushqime në totalin e shpenzimeve të familjes shqiptare është 11.1%. Në Bashkimin Evropian, vendet me peshën më të lartë të shpenzimeve për ushqime ishin vendet e Europës Lindore dhe Qendrore. Ndër vendet e Bashkimit Evropian, peshën më të lartë e kishte Rumania me 26.4% të totalit, e ndjekur nga Letonia me 20% dhe Estonia 18.7%. Në Greqi, shpenzimet të familjeve për ushqime llogariten se 16.1% e totalit. Vendet me peshën më të ulët në Europë për shpenzime për ushqime janë Gjermania me 9.4% dhe Austria me 8.8%, Irlanda 8.3%, Luksemburgu 7.8% dhe Mbretëria e Bashkuar 7.2%. Në vendet me të ardhurat të ulta, shpenzimet për ushqime zën peshën më të madhe ndaj totalit të shpenzimeve të familjeve si shenjë varfërisë. Gjithashtu, të dhënat e krahasuara të Eurostat tregojnë se Shqipëria është vendi me konsumin më të lartë të bukës dhe drithrave në Europë. Sipas tabelave të publikuara nga Instituti Evropian i Statistikave, shpenzimet nominale për bukë dhe drithra si përqindje e prodhimit të brendshëm bruto ishin 4.9%, më e larta në të gjithë Europën. Nesër Shqipëria do të mësoj kundërshtar për eliminatorët europiani 2020 ku pritet të jetë në një grup feri.
Nesër të dielën e 2 dhjetorit duke nisur nga ora 12 në mesditë hidhet në Dublin shorti për fazën kualifikuese të Euro 2020-s. Shqipëria dhe Kosova do të mësojnë kundërshtarët. Djemtë e Kristian Panuçit ndodhen në vazën e 4 duke zbritur një vazon nga shorti i kaluar, ndërsa Kosova është ngjitur në vazon e 5. Shqipëria ndodhet në vazon e 4 së bashku me Kipron, Estoninë, Gjeorgjinë, Greqinë, Hungarinë, Lituaninë, Malnezinë, Rumaninë dhe Sloveninë, me të cilat nuk mund të ndeshet. Për kuqezin pritet një short feri pasi parashikohen që në grupin e Shqipërisë të jenë 3 rivalë më të fortë që vijnë nga vazua e parë, 2 dhe 3, vetëm 1 ose 2 rivalë më të dobët në renditjen e UEFA-s, në varësi të grupit që do të bien. Por si funksionon proceduri e hedhjes së shortit? 55 ekipe do të ndahen në 10 grupe, ku 5 do të jenë me nga 5 skuadra dhe 5 të tjera me nga 6 skuadra. Në vazon fituese të ligës së kombeve janë Hollanda, Portugalia, Zvicra dhe Anglia, që janë kundërshtar të mundshëm të Shqipërisë, dhe në fazon e parë janë ekipet e tjera më të mëdha: Belgjika, Kroacia, Franca, Italia, Polonia dhe Spanja. Gjermania është rreziku kryesor për çdo ekip pasi ndodhet në vazon e dytë. Rival të mundshëm të Shqipërisë janë edhe Bullgaria, Finlanda, Izraeli, Irlanda, Irlanda e Veriut, Norvegjia, Skocia, Serbia, Slovakia dhe Turqia që ndodhet në vazon e 3. Kosova është në vazon e 5 dhe është një kundërshtar i mundshëm për Shqipërinë, ndërsa në vazon e 6 ndodhet Andorra, Letonia, Liechtenstein, San Marino dhe Malta. Nga çdo grup do të kualifikohen 2 të parat dhe të 4 ekipet e tjera sigurojnë kualifikimin në ligën e kombeve. Të pranishëm në edhën e shortit do t'jenë Duka, Shulku dhe Panuçi, ndërsa ndeshjet e para do të luhen nga data 21 deri në 23 mars të vitit të ardhshëm. Përqendrojmë këto momente tek parashikimi i modit, ku grafika na jep me modin për 3 ditët në vijim. Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e mod përfundojmë këtë edicion informativ. Unë lë shoqërinë e programit vim bashkë me Rupafshi. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plot Dekor.